Gjithatë ato do t'ju tregoj për shkrimin që ju keni dhënë lidhur me këtë temë. Simon Loss ngritet rrallë në gjykimin që po i bëhet 4-shës së UÇK-s. E enqja ishte një nga ditët që mbrojtës i viktimave e mori fjallën për të pyetur dëshmitarin Nureddin Ibishi për ndalimin e dy individëve që janë në mesin e 153 viktimave në rast. Ndërta, Milevan Stankovic ish roje pylli i cili si pas lekës undaluan nga ushtarët në lap më 2 gusht 1998 pasi hyri në zonën e tyre i armatosur. Sikur në situatë hipotetike, kjo objekte ka perimetrin e sigurisë. Nëse dikur shtyrën i armatosur këtë perimetr, ai do të arrestohet. Ai ka qenë me uniform, ka qenë me armë dorë. Çka tjetër duhet? Do të lëratoj. Emri dytë që u përmend ishte i Goran Spilic, edhe ky u lirua por me kërkesën nga ai që i bishe quajti Mandela i Kosovës. Pra edhe zona e akceptoj edhe pranoj në kërkesën e Zotit Demasi që pra personi caktuar të lirohet. Ibishi tregoi se në zonën operative të Llapit u krijua dhe qendra e ndalimit e edhe kush e dha komandën. Zona krijoi qendrën e ndalimit në Llapashtic para se të nxirrej ky urdhër. Naherët, kjo ka qenë vendim i komandës zonës operative të Llapit për ndalimin e personave edhe delegimin të komandës të brigadave mbrojtjen civile edhe krijimit edhe dhënies autoritet policisë ushtarake që të krijojnë një vend për këtë zonën. Leka që e kishte vizituar këtë vend 2 herë si komandant brigade, ndau një shembull të trajtimit të ndaluarve. Kam pa disa ëmbëlsira në tavolinë, kam pyet normal për gjendjen këtë rreth asaj, ata që ishin kujdestar aty, kam pyet për ato ëmbëlsira për këndjen, pasi kishte pak në shumit disa ma shumë, ashtu, se sa ishte personeli i policisë ushtarake prezente aty, ta, këta i kanë sjetë qytetartë, pra aty lokal për personat që janë në mbajtje. Nureddin Ibishi gjatë ditës së dytë të dëshmisë si 97 dëshmitar konfirmoi 2 fakte tjera, se vetëm pas luftës e kishte mësuar krijimin e gjykatës ushtarake dhe se UÇK-ja e kishte pasur shef inteligjence Kadri Veselin.